Po, absolutisht, për këtë jemi ne, për ju jemi këto, për ju jemi këto për t'ja adresu. Ne që adresën për ju e kemi, s'kem kur, që e që njerë për provojme me shkue, me takue, kurs. Do të mundohem edhe ne ta shtim për para kërkesin e juaj. Faleminderit shumë. Edhe për ju e shumë faleminderit. Për telefonatën. E provojmë më pastaj në ndërkohë edhe Krenar Xhaferin, drejtori investimeve kapitali në Prishtinë, sepse qytetari nga Ballaboni është disa ta herë që kërkon dhe pret një përgjigje nga ai. Për rrugën atje është telefoni Arjeta Mjekut. Tek sa bie. Ai goti kesh të mos e kap telefonin, veç tash hajt. Pse zonja Mjeku? Pse ndajm jo bona shaka fat. E çart, e çart. Përshëndetje, shpresoj se jeni mirë dhe nuk po ju pengojmë në këtë kohë. Jo, absolut jo. Faleminderit shumë për gatishmërinë se zakonisht për të përgjigjur. Nuk e di. Është puna ime, kështu që nuk është problem. Vetëm kur jam shumë e zënë atëherë pas punës merre me fëmijë dhe ndonjëherë nuk muj me u lajmëru, po në kundërshtim jam në detyrë. E qartë. Normalisht tirët tona kanë të bëjnë me ato që i adresojnë qytetarët, edhe një prej tyre ishte, kemi marrë fakt kove të fundit ankesa për mungesë të ujtë pishëm, edhe në disa lagjet Prishtines, por edhe në qytetet tjera që i mbulën kompanija rajonale e sjellësit Prishtina, është një ankes nga Kozarica o Biliqi, thotë që dy muaj nuk kanë asë një pik ujë, edhe janë dikun 40 shtëpi që kanë mbetur pa ujë të pijes, që furnizohen pra me rrjetin e ujë sjellësit Prishtina dhe duan të dinë pse ka ndodhur gjë e tillë ose a ka ndonjë avari, dikun ndonjë problem, çka saksisht bëhet fjalë. Po, realisht ne jemi kompani që i furnizojmë me ujë pishëm 8 komuna dhe ato 8 komuna kanë me 10 fshatra. Sa i përket fshatit Kozaric, e kemi njësinë operative të ujësjellësit në Obileq. Unë me njerë, pas kësaj telefonate, do e adresoj këtë çështje dhe shohim se ku qëndron problemi se pse nuk kanë ujë. Edhe pse kemi një kohë me temperaturat larta, shpesher mungesa ujit vrehet në pikat të larta, sidomos në lagje të krye qytetit. Mirë po kemi pas edhe një problem tjetër me një në trafostacion në impiantin e trajtimit të ujit në Badovc. Kanë pas munges të ujit pishëm, Çaglavica, lagja Qëndreza, lagja Anic, pastaj gjitha ato lagje tjera që janë furnizuar nga sistemi Badovcit, si që është Matini, Maticani, mirë po tash është stabilizuar gjendja dhe gjithçka është në rregull. Ndërka që për fshatin Kozaric, me njëherë do e adresoj problemin dhe do ju njoftoj juve, që t'i njoftoni qytetarët apo... Absolutisht, po do t'i njoftojmë ne më pastaj qytetarët. E rëndësishme është pra që adresimi ankesave të tyre. Si është në përgjithësi furnizimi i ujit pijes në Prishtinë? Përmendet pak a shumë disa prej pikave ose problematikave që mund kenë vështirësi me furnizim. Si është në përgjithësi? Ne çdo herë kuptojmë shqetësimin e qytetarëve që kanë mungesë të ujit, sidomos në këtë kohë me këto temperatura që kemi. Mirë po, rritja e vazhdueshme e numrit të konsumatorëve shpeshherë i bën të pamjaftueshme burimet e ujit që i kemi në dispozicion, sepse ne dihet që kemi burime nëntoksore dhe kemi burime sipërfaqësore, siç është Badovci, Batllava dhe Liçeni Ujmanit. Mirë po, rritja e numrit konsumatorëve i bën të pamjaftueshme këto burime, sidomos zona që janë të ndërtuara në ato pjesë ku furnizohen nga sistemi Badovci, sepse më shumë kemi probleme me zonën nga Badovci, sepse janë zgjeruar më shumë, se sa nga zona që furnizohen nga sistemi Batllavës. Shpeshherë kemi edhe pritje në rrjetin e ujësjellësit, me që rast ne duhet të ndërprejmë furnizimin deri në sanimin e defektit, e pse ka dhe më herë që kemi pas problem me energjinë elektrike, pra në trafostacion në Badovc, dhe është dashtë ta ndërprejmë prodhimin e ujit për një kohë caktuar derisa është sanuar ai problem. Kështu që problem pas problemi dhe shpesher uji nuk arrin në pikat larta, por shpresojmë që shumë shpejt do të bien temperaturat në mënyrë që të kemi pastaj furnizim më të mirë, por duhet edhe një në vendisim më i lartë i qytetarëve që ujin ta përdorin për pije dhe higjienë, jo për destinime të paarsyeshme, sepse nëse ne e kesh përdorim në pikat e ulta, pikat e larta nuk mund ta marrin ujin e pishëm, andaj të vendisohemi gjithë të bëhemi më solidar me njëri tjetrin, sidomos në muajin qershor, korrik dhe gusht. Po. Dhe një pyetje tjetër të fundit mbase sa i përkësoj, sepse ka edhe shumë ankesa, po pak a shumë e japet përgjigje në përgjithësi për problematikat që mund të kenë lagjet caktuara për çështjen e ujit. Ka qenë një ankesë tash disa ditë nga lagja Arbria ose rruga që ka lënë ka Ministria e Shëndetësisë që lidh Arbrin dhe Tophanën. Me siguri po e tani ka është edhe ajo rruga e Kurudha.
aty. Aty tash një kohë të gjatë është duke rrjedhur ujë, fakt është kanalizim, ujrat e zeza, edhe që për banorët atje paraqet shqetësim, edhe kanë adresu disa herë, ne kemi provuar madje edhe javën e kaluar, por s'kemi mund të adresojmë, dhe po shfrytëzojmë rastin me ju pyet tash. A keni informat për këtë problem? Po, dëgjonaj, nuk unë mund të lavdroj veten apo mund të lavdroj punëtorë të tjerë, mirë po nëse është dikush për t'u lavdruar për punën që e bën, janë ekipet e mirëmbajtjes së rrjetit të kanalizimit. Në këtë kohë me temperaturat larta, çdo ditë intervenojnë prej 10 deri në 20 raste zhbllokim dhe pastrim të pusetave të kanalizimit. Ah. Ne në lagjen Arbria kemi intervenuar dhe intervenojmë prap. Mirë po, nëse e shohim që gypi është i ndrydhur, atëherë duhet të marrim masa tjera që bashkërisht me komunën të bëjmë ndrimin e segmentit, e ati segmenti ku është dëmtuar, sepse kur është në pyetje bllokimi kanalizimit, vetëm në puset, ajo është bllokohet me njëherë dhe pastrohet me njëherë, mirë po nëse gypi është dëmtuar nga faktorë të ndryshëm, atëherë ne shpeshherë bëjmë edhe vetë ndrimin e një segmenti të gypit, mirë po nëse është e pamundur, atëherë banorët duhen të bëjnë kërkesë në komunën e Prishtinës në mënyrë që të bëhet komplet ndrimi i rrjetit të kanalizimit. Jemi dëshmitar të zgjerimit të zonave të pas luftës dhe shumë vende në Prishtinë sidomos rruga B, ato pjesë të Matini, rrjeti kanalizimit është ndërtuar jashtë standardeve dhe normalisht që do të kenë edhe probleme me kanalizim. Ne jemi përgjegjës për mirëmbajtjen e kolektorëve kryesor, ndërkaq komuna është përgjegjëse për ndrimin e rrjetit të kanalizimit, nëse është vjetërsuar, nëse është dëmtuar, por gjithmonë me ndihmën tonë, sepse nëse ka ndonjë segment më të shkurtër, atëherë e sanojnë apo e bëjnë ndrimin e kryesor. Por është në këtë rast është paktën të adresohet problemi, në qoftë edhe në komunë, pra, ky komunikimi u sjell së komunë që të zgjidhet një problem, sepse edhe sipas nuk ka qenë mirë. Si pamje kjo puna e Arbrisë edhe kësaj rrjedhës ujrave të zeza. Po si pamje, realisht na jemi shumë sene nuk janë mirë këtu, nëse filloj me këshyrë kështu se cili mirë, po duhet jemi edhe ne të vedishëm, e kemi përmend edhe ditën edhe para dy dite, që beso ekipet e kanalizimit, se çka gjejnë në pusetat kanalizimit është e pamundur. Nuk ta merr mendja se çka gjejnë aty. Mbetje të kafshëve, koka të kafshëve, pastaj jastëk, jorgan, shporet, domethënë papërgjegjësia e qytetarëve shpesh herë e bjen në sistemin e rrjetit kanalizimit në këtë gjendje dhe atëherë mbetet jo funksional. Duhet jemi më të përgjegjshëm sepse fasuletat e lagura janë armiku kryesor i sistemit rrjetit kanalizimit. Asesi nuk duhet kur në sisteme kanalizimesh, por në shporta mbeturinash. Faleminderit shumë zonja Mjeku për kohën dhe për gatishmërinë. Faleminderit Naim, faleminderit shumë. Ishim drejt për drejt pra me zëdhënësën e kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina Rjeta Mjeku, që i adresuam dy prej problematikave që janë adresu të ne, që shpresojmë që qytetarët jenë të knaqër me përgjigjën e ti, e saj, në fakt, shkojmë në telefonat radhës, për shëndetje. Kolegin të